Përshëndetje të nderuar zonjat dhe zotërinj, dhe mirë se vini sërish në studion e Adrianet tek emisioni Debati I Javës. Sot në fakt nuk kemi përballje, por kemi një figurë të njohur të qytetit të Durrësit, zotin Edgar Frasheri, arkitekt dhe njëkohësisht një nga qytetarët më të angazhuar për problemet të ndryshme që shqetësojnë shoqërinë dhe politikën shqiptare sot. Mirë se vini, zoti Frasheri. Mirë gjeva, edhe faleminderit për ftesën. Në fakt, ju kam ndjekur në rrjetet sociale dhe ju jeni mjaft aktiv, edhe pse prej disa vitesh nuk jetoni më në Shqipëri. Ju larguat fillimisht nga Durrësi drejt Tiranës dhe më pas në Firenze, ku vazhdoni të jetoni. Ne përfituam nga ardhja juaj në qytet për t'ju ftuar sot në studio dhe për të diskutuar mbi disa dukuri, mbi disa, le të themi, problematika të vendit tonë dhe qytetit tonë kryesisht. Si vjen Shqipëria te ju përmes rrjetit social? Sepse dhe informacionin besoj e merrni nga media, nga rrjetet sociale. Përgjithsisht rrjeti social është një mënyrë komunikimi dhe informacioni e pa diskutueshme, edhe fakti që sot ka miliarda të regjistruar në rrjetet sociale, qoftë në Facebook ose në format e tjera, kjo është një mundësi që një popull që ka qenë I mbyllur për 50 vjet, I është dhënë një mundësi që të arrijë dhe të shprehet. Por pastaj kjo është çështje kulture dhe çështje doko që të formulosh idetë dhe mendimet dhe të reagosh në mënyrë konstruktive dhe të fillosh të formosh ndërgjegjen sociale që përgjithsisht në Shqipëri, domethënë, është akoma ende e paformuar. Pse? Sepse është dihet ajo punë. Domethënë ne erdhëm pas një 50 vjeçari, domethënë, të standardizuar të mënyrë mendimi, veprimi edhe qëndrimi. Edhe një ditë bukur u ndodhëm kështu befas, domethënë, me të gjitha dyert edhe dritaret e hapura, edhe kujtuam se, domethënë, bota nuk na shef, ashtu siç nuk na shifte më përpara, por tashi ne duhet të shohim veten tonë. Dhe që të vendosësh norma dhe standarde të një shoqërie që për një moment u shkërmoq dhe duhet të vendoste norma dhe standarde të tjera, duke kaluar në mënyrën e të menduarit dhe në mënyrën e të reaguarit, domethënë, kjo do kohë. Mund të them se 30 vjet për një popull që për 50 vjet është qëndruar I bllokuar dhe I izoluar edhe ashtu është janë pak. Megjithatë, në faktorët e jashtëm do bëjnë dhe ato punën e vet. Pse? Sepse në komunikim që ka shqiptari me botën e jashtme, patjetër që çon, patjetër që edhe merr. Domethënë, qoftë dhe Facebooku, po e quaj tash tiun si një instrument, domethënë për sjellje informacioni, pikërisht këtë rol kryen. Edhe unë vëre, edhe me sa kam kuptuar, që pjesa më e madhe e dursakve, të rinë mosh, jo në mosha ime, unë jam tashma I thyrë në mosh, pa I quaj, reagojnë, pjesa më e madhe që reagojnë nuk janë në qytetin e Durrësit. Dhe më thënë, reagojnë për problemet e qytetit Durrësit, reagojnë me një farë nostalgjie dhe një farë dhimje, sepse jetojnë në ndej, edhe bëjnë dhe krahasimin edhe e shikojnë që ka ca gjëra që nuk shkojnë ashtu siç duhet. Por, problemi është që domethënë reagimi duhet të jetë në vend. Domethënë për sa kohë që unë shikoj që qytetaria e Durrësit është ende e pa organizuar dhe pa ndërgjegjësuar në atë shkallë veprimi që të ndejnë përgjegjësi, qoftë individuale, qoftë dhe kolektive, për të thënë zërin e vet fuqishëm, domethënë, atëherë kjo është parajsa e një shteti që nuk ka dëshirë të dëgjojë zërin e popullit. Ose ngatron pak politika këtë. Politika u shpik në Shqipëri jo si vazhdimi I asaj politike, po u shpik në vijim të politikës si një instrument manipulus, më thënë, sepse demokracia erdi jo natyrshëm, më thënë, e drejta e votës nuk erdi natyrshëm, po ne në u dha, më thënë, një farë mënyrë e kur ne ishim përgatit. Po, dhe si shumë bëndet të tjera që jetoni në kushte pakashur të njëta. Nuk e diskutoj, po ne kishim ca kushte një çikë më të ndryshme dhe më të vështira. Mund ka rënë rasti me kontaktu për shkak të ish vendeve të lindjes. Dhe kam qenë kaq naiv në gjykimet në fillim fare në ato vite 94, 95, saqë bëja krahasimin e më kampi socialist ishim ne. Edhe I thosha polakut, më kampi socialist njësoj ishin me socialist ju, socialist ne. Edhe rumunit kështu I thosha, edhe ungarezit kështu I kam thënë, do të thon kur kam pasur raste kontaktesh, edhe ata e njihnin Shqipërinë.
nuk është se nuk e njihnin. Kur vinin këtu, bënin studim mirë, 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 na njihshin mirë dhe thonë, "Oj, shikoj, socializmi ishte vetëm fjalë që na ka bashkuar, po ndryshon sinata me ditën." Polaku nuk u shpronsua asnjëherë. Domethënë, nuk i heqë drejta e pronës, një gjë është esenciale. Është tylla kurrizore një kombi. Shqiptari ngeli pa pronë. Domethënë, plus pastaj e të tjera të tjera të tjera nivele zhvillimi, standarde jetese, më thash, nuk e filluan nga niveli jon. Domethënë nga të imtat dhe nga të Vërtet kemi kaluar diktaturën më tashpër. Është një diktaturë e nivelit mesjetar, do e thosha unë, sepse ne nuk hym kapitalizëm. Ne dolëm nga feudalizmi drejt në një formë ideale shoqërie që mund të ishte shoqëria komuniste në fillim fare që ishte shumë e bukur, nga pikpamje teorike, dhe pastaj ran dorë të atyre që e morën, si më thënë, dhe konvertuan, si më thënë, në emër të klasës punëtore që së ekzistonte. Kjo ishte më e bukur më e madhe, se u tha që është diktatura e klasës punëtore. Për Shqipëria erdhi në 45-ën pa klasë punëtore fare, se s'kishte industri. Do të thonë, në moment, po, pa strukturë sociale që të mbështeste platformë ideologjike. Ishte vetëm fshat. Në një kohë kur vetëm fakti që ne erdhëm në vitin 1992 me 50% të popullsisë në fshat, që s'bën të vakin asnjë nga këto vendet e tjera të Ballkanit socialista, as Rumania, as Bullgaria, më thashë. Po do thotë që struktura sociale, demografike e Shqipërisë ishte ajo që ishte. Në qytet do shkojnë ata që dua unë dhe në fshat do rrinë ata që dua unë. Do të thonë pa lëvizje të lire, pa probleme të tjera. Kështu që kjo strukturë e fshatarit bie në këtë mentalitet, do të thonë të një vizioni shumë të ngushtë, të një fshati të pazhvilluar, ish kooperativ, që i ka futë tmerrin njerëzve, fjala kooperativ, etj. Vinë dhe e sjellin në qytet pastaj, ashtu siç u bë që me një të rënd birbilit, hajdeni në qytet sepse nuk rrini mirë në fshat. Në kohë kur ndodhi ajo që ndodhi dhe ajo qytetet tërheqëse si Durrës, si Tirana dhe qytetet e tjera u Pra mungesën e angazhimit qytetar. Përmbytën me popullsi pa kontroll, pa kështu. Patjetër që ato krijojnë probleme. Pra mungesën e angazhimit qytetar sot. Kryesorja. Të angazhimit të mirëfillt qytetar, pra të padiktuar nga politika, ju e shihni edhe si pasojë e këtij raporti të shtetit me qytetarin para 90-s që diktaturës, pra një reflektim. Është vjushmëri e atij lloj mentaliteti që edhe shqiptari sot e kësaj dite. Po them, un kam punuar privat që nga 91-shi. Ne kemi qenë firma e parë që hapëm kur sa doli jo ligj, po një 89-të mbile, 90-ën, jo 91-shin. Hapëm firmë private, sa që më kujtohet kur u bashkuam 3-4 veta me Kovaçin, me Koçin, me Jorgon dhe me ato tjerë 3-4 arkitekt dhe inxhinier, me Mukën, me Vlashin e këto, dhe bëm një firmë projektimi, si më thënë, private, në një kohë kur nuk ishte bërë akoma, nuk ishin bërë zgjedhje tamam, po ishte komiteti i qytetit, s'po më kujtohen emrat e tjerë, edhe kur ka qenë Bashkim Kupliku kryetar, mos gabohen, edhe kur i kam thënë se më zgjodhën Musi, administratore, dhe shkoi thashun, ne nuk do marrim më rrog, ne do dalim privat. Ai nuk pyeti. Si e priti? Ai nuk e kishte hallin, jo, si e priti. Reagoi në mënyrë instinktive se ai përfaqësonte një forcë politike që do binte progresin, Po ai instinktivisht reagoi në interesat e shtetit, dhe atje pashëm shtetin që shteti kishte hallin e vet, nuk kishte hallin e këtyre, se çfarë do bënin. Tha, po atje ka ajo zyrë e projektit që po dilni juve, se ishte zyrë urbanistike. Kush ngelet atje? Ai kishte hallin atyre, s'kishte hallin e këtyre, çfarë do bëjnë këta? Do han këta apo s'do han këta? Domethënë pyetja e tij ishte më shumë për ata si ti kullandris ata që do ngelen. Për vazhdimsinë. Si ti kullandris ata që do ngelen më tepër se. Dhe unë në shtetin e kam parë, në 10 vjet që ne pam punuam si firmë, nuk ishte miku i sektorit privat, po ishte armiku i sektorit privat. Do të thonë, kjo është lopa që duhet milet, si më thonë, pa tjetër, duhet japi më shumë se sa duhet, dhe shteti në vend që të kryonë dhe struktura letësuse që e ardhmja e Shqipërisë do të mbështeteshin në sektorin privat, edhe sot e kësa dite, akoma në zgjedhje, partit politike premtojnë vënde pune, jo ke privati, po në shtetë. Apo e kam kabinë? Po. Shtet. Do më thënë, në qovë se ka 150.000 antarë partije një forës politike, i thotë, 150.000 unë do t'i fusë në punë këta. Do më thënë, administrata duhet ketë... Por është një premtim që zakonisht nuk mbahet. Fillimi ishtë mbaheshe, po t'ashti nuk dalin logarit, se më kujtohet kur, do më thënë, para 4-5 vjetësh, do më thënë, kur ishte Zoti Berisha, kryeministër, e ndjeva, se unë punoja në firmë private dhe me komunitetin europian e ndjeja dhe e merja vese që bëheshe. Kur shkurtoheshin investimet publike,
domethënë do të thotë me fjalë që hesapi nuk dilte. Atëherë të shkurtojmë administratën, të mos kemi vende pune të tepërta, sepse s'dalin rrokat, nuk kemi ku i marrim paratë. Edhe konflikti brenda qeverisë ishte ministri I financave luftonte me kryeministrin, thotë unë s'kam pare. Për të paguar më të tash, këto ishin probleme që nuk I ditë. Por në fakt marrja e pushtetit të shoqëruar gjithmonë me hapje vendesh pune ndryshim në Amerikë, të punojnë edhe në Amerikë të pikërisht. Këtë doja të thoja, nuk shtetet e bashkuara kanë një problem, por populli ka kujtesë të shkurtër. Domethënë, nëse populli ka një kujtesë 4 vjeçare dhe në fund fare, domethënë po flas për politikën. Politika deri tash që ka marrë në përsipër të administrojë qeverisjen e vendit, jo pushtetin. Se këta ngatrojnë shtetin me pushtetin. Shteti është gjithë strukturat e veta që kanë, që të kullandrisin, domethënë këtë popullsi që të garantoj sigurinë e tij, të garantoj punën, të garantoj arsimin, të garantoj ushqimin, të garantojnë këto edhe tjera tjera dhe mirëqenien, e më the thash. Ai thotë kam pushtetin dhe kur ka pushtetin, pastaj problemi I pushtetit është domethënë ta ndjesh veten më të fortin nga të gjithë. Edhe unë tjerat I bluaj dhe I bëj si dua. Domethënë Dhe në këtë koncept, kur ngatrohet shteti me pushtetin, kuptohet që, do të thënë, ti do japësh në llogari në fund të legjislature. Asnjë qeveritar deri tash, më I mend, I vogël, I mesëm dhe I lartë, nuk ka dhënë një llogari për ato që ka premtuar, edhe ka thënë, unë premtova 10 dhe realizova 6, 4 nuk I bëra sepse ashtu ishin rrethanat. Po jo premtova 10 dhe zbëra 9 dhe bëra vetëm 1. Dhe atë një që e kanë bërë keq, sepse krijon situata si kjo që kemi pa në Durrës para 3-4 ditësh që, domethënë, fenomeni I moskullimit, I moslargimit të ujërave në sipërfaqen e qytetit, dhe më the thashë, ku diun ne. Por që është një keq menaxhim I trashëguar ndër vite pa nuk diskutohet. Unë them që faji është I dypalshëm. Domethënë, ti, nëse ke një kryetar bashkie që e zgjedh 3 legjislatura, apo jo. 3 legjislatura do thon 3 herë 4 12 vjet. 12 vjet domethënë ti E ke vënë se kemi fajin dhe ne qytetarët. Po mos e diskutoj, e ke vënë fokus në një herë. Këtë nuk duhet ta justifikoj atë unë. Sa ai është kolegë, është shashtuar ku diun ndonjë, po ai nuk është se vepron vetëm kokën e vet. Se këtu nuk është kryetari bashkisë, do të thënë pashai që vendos në kokën e vet, se ka edhe të tjerë që kanë mbi vete, që edhe në formën e këshillave edhe në formën e se janë. Po pse ndjehen pashallar? Si mendon? Pse ndjehen pashallar këta kryetarët e bashkisë? Ka shkruar Indro Montanelli një libër, Shqiptarët 1 dhe 1000. Në që se e mbanë mënd edhe se e ke lexuar është përkthyer dhe në Shqip. Nuk e harroj, erdhi Indro Montanelli, ishte shkrimtar I periudhës së duqës së fashizmit. Kur erdhi në Shqipëri, në kohën e Italisë, zbuloi që shqiptarët thotë, 1 dhe 1000 të tërë duhet të jenë komandant, asnjë nuk do të jetë ushtar. Domethënë, dhe kjo psikologji e jona, domethënë që është historike, e vjetër, e trashëguar, më thashë, ku domethënë, kjo nuk lë shtek për të organizuar pastaj. Si? Sepse ne duam patjetër që të rrotullojmë sytë nëpër mur edhe të gjejmë një kornizë edhe një figurë që mund të jetë mbeturinë e tatuve. Domethënë, shkon nëpër ca fise të Afrikës që vënë copë huati edhe I falen. Edhe ne po nuk patëm një fotografi në mur që t'i falemi, edhe ai shpëtimtari I jonë edhe shpëtimtari I situatës, askush nuk I del për zot vetes, domethënë, edhe thotë, pse unë do të shkoj në punë të shtetit edhe të punoj me shtetin, sa shërbime ka në shoqërinë shqiptare që mungojnë. Që atje ku jam mund tash ti, jo se nuk I kam ditur, po unë po tash po përjetoj. Domethënë, atje nuk vuan njerëj për punë. Nuk vuan njerëj. Pse? Sepse të emigrantët nuk janë pa punë. Janë vetëm të rit italianë që nuk duan të punojnë në ato punëra që bëjnë emigrantët. Dhe emigrantët shqiptar atje bëjnë çdo lloj pune dhe këtu nuk pranojnë të bëjnë ato lloj punësh. Edhe unë bile bëja shaka I thosha një herë, "Ore, ma bjer mishin ke shtëpia re." Si që e binte ke në kohën e zogut, ke shpia ime, I thote I matë kasapit, ma qo mishin ke shpia, I ikë zoti frasheri, shko ke shpia, s'ta qoj unë. Edhe e gjente një njëri atje, kishte atje ke dera dyqanit. Na, që të ashtë I vedhën pisa shpërndajnë, bëjnë gjë tjetër. Në më thënë, shërbimet, ekonomia shqiptare duhet shkoj drejt shërbime, ku në gjithë botën rreth 9% njerëz janë punësuar në sektorin e shërbime. Do ka si lloj shërbimi. Dhe shërbimet tek ne janë vërtet të cunguara. Të cunguara dhe për faqe të zezë. Dhe kur je klient e ndjen në çdo hap, Tentuan të bënin parkime me parkimetër në fier para shumë vitesh, me një firmë hungareze, edhe vunë parkimetrat në fier me ashtu. I shkatruan. I shpirishën. Pse? Se filluan interesa meskine të bashkisë, të individëve, të atyre, sepse ai
ai polici kishte çunin që lënda atje që merrte parkimin, merrte paret, ai polici bashkisë ka qelluar mund Tiranë. Hajde tim thotë mua mje paret. Çdo timur, thoshë on ti djalëri çdo ti. Un jam un e kam bos babën punon bashkim thotë mua. Po çfarë bosi e ke? Kam polici bashkie. Çuni mbithë parat ke ke presidenca. Domethënë, pse? Se bashkia se kishte të vështirë, të vinte vizat, të vinte edhe parkimetrin, mos ja lidhte dorë individit. Apo jo? Kjo është bërë tashmë, të paktën në Tiranë, ndërsa Durrësi e ka ende të pasgjitur. Po Tirana bën show vetëm qendër. Hajde atje ku jetoj unë ke Alidemi dhe merr vesh ç'a bëhet, se është periferia e qendrës, Alidemi. Aty janë rrugët pa vizuara, pa semafor, pa gjë fare. Edhe vjen policia për sa vet në orën 12:01 të natës, domethënë dhe I fut gjopa gjithë makinave në një kohë kur hapësirat publike janë të paadministruara nga shteti, o borët e ish pallateve, nuk mund të jetë tokë private. O borët e mëdha të ish pallateve, siç mund të jenë këto këtu. Po. Nuk janë tokë private. Pse? Sepse kanë qenë pallate të shtetit, domethënë të dikurshme, që ai secili ka bler apartamentin e vet, ka marrë dhe projeksionin e tokës nën themele, kurse o borri nuk është I tij. Ai vë hekra dhe gardhe ve këto, ve ato, ve ato, ta çan gomën, të grir vist makinën dhe policia në vend që të merret me atë, dhunues I ligjit, shkon atë gjen ty, nuk e diun se ku do ta vesh ti natën. Do të thonë dhe gjoba me ti në orën 12:01 të natës vjen gjoba e të nesërmi mese. Edhe unë e kam kontestuar, I kam thënë atë dyre, koordinohani me njëri tjetrin në bashkinë e Tiranës, se ke kilometra pa mbarim trotuare që duhet I vizosh, edhe ti administror, mbledh paratë. Edhe vej ato. Kur u dogjën në fillim fare, në mas 97-s kabinat telefonike, francezët I dinin këto punë, se francezët kishin gjysmën e Afrikës e kishin tyren, dhe e dinin shumë mirë. Edhe kur prun, kujtohet, ishte Sokol Kokomani, ishte kry inxhiniera, drejtor ke posta, edhe thote, o, na kanë sjellë nga dy kabina, se një do digjet, kanë të një tjetër rezervë, kabin telefoni. Po u deshën vite që shqiptarët të kuptonin që ato ishin instrumenta të dobishme për të. Dhe s'kishin ku t'i nxirrni në natin asaj, sa ajo ishte në këtë kuptim, I fjalë, ka shumë gjëra që. Pra ne shqiptarët kemi probleme edhe me ato që na përket, por që është publike, është e përbashkët. Po patjetër, Po s'është e mundur, domethënë që nuk mund ta mbaj pasatin e qytetit, domethënë një ndërmarrje sado yll që të jetë në botë. Apo jo nëse qytetari nuk e ndjen detyrën e vet që të shkojë ta hedhë atë kosh I vet, domethënë nuk po them se koshat janë për faqe zeze, ku diun, po ai ta hedh nga kati 8 dhe e hedh ke kafazi shkallës, ke Karlsbergun Tiranë, desh më ka rënë qesja e plerave kokës, mund të qendër Tiranës, edhe kush ishte atje ke Karlsbergu? Ata që kishin parë? Domethënë Pra, jo domosdoshmërisht pasurit para lidhet edhe me formimin e individit. Megjithatë, ju po thoni që varet shumë edhe nga përgjegjësia e qytetarëve dhe unë jam shumë dakord për këtë. Por edhe në botën e civilizuar, po I referohemi shteteve të mëdha dhe të përparuara, na kemi hedhur syt ne edhe nga aspirojmë që të bashkohemi, që të integrohemi, qytetaria edhe imponohet, apo jo, përmes masave administrative, zbatimit të ligjit, sepse në rast se nuk do t'i djegi xhepi qytetarit që ndot ambientin, ndoshta edhe në këto vende... Qytetarit atje ata, në qo se kanë... Pra, është kultivuar që herët. Nuk është... Pra, vim të strukturat lisë batuese. Nuk është trashguar, hajde të bëjmë një shoqat, se këtu kanë shoqata nga gjithë botë. Ne lindim si karta të bardha, ku pastaj... Unë po ju bi një shembull, se me që e kam të freskët. Para 2-3 muajsh, pati një mot keqë si që ndodhe dhe këtu, mos ketë shira, aty kanë 68-ën ka bërë një përmbytje të madhe dhe aty u mobilizua tërë qytetet, ata e kanë me krenari të madhe se të tërë qytetarë shkuan të shpëtonin në bibliotekën kombëtare që ishte atje, që u përmbyt biblioteka se ishte buz lumit, ka për të cevur lumi, si më thënë, dhe u mbush një pjesë e mirë e qytetit vjetër. Friu një erë e fuqishme edhe ka shkull pem në një park të madh me 140 hektarë, është një park gjigant, domethënë I qytetit që është gjithkohë në mesjetës, edhe s'ka prej njëri pem, edhe nuk guxon njëri të presi pem. Dhe kur pritet një pem, merr vendim bashkia dhe njofton qytetarit do presim 143 pem. Dhe këto 143 pemët janë këtu, sepse rrezikojnë jetën e qytetarëve. Në një rrugë, ku unë kaloja dhe e dija dhe e njihja atë, qytetarët I dolën kryetarit bashkisë dhe I dolën dhe asaj ndërmarrjes që do vinte me pre pemët e kujtimit. Ne I vund gjoksin, që ishte qytetaria aktive, e organizuar e rrugës dhe e lagjes, dhe I thanë, hikni ju dhe shi dhe mos na hikni pemët se na duen.
Sa na mungon. Ata ikën, po, se ne kemi nevojë. Aktivizëm qytetar na mungon. Nuk thanë që ne kemi urdhër nga bashkia e kodionë me ne. U desh kryetari. Shkoi kryetari i bashkisë, komunikoi me qytetarët. Edhe u tha, shikoj, ne këtë punë e kemi të ndarë dhe e kemi të studiuar. Nuk deshin qytetarët. S'doni mirë. Mas një javë i futi një herë, domethënë, dhe ato 3-4 pemë që ishin planifikuar të tëra ran, për fat nuk zun njëri për fund, për fat nuk ran ndonjë makinë dhe qytetari dhe kryetari i bashkisë shkoi me të qeshur pastaj dhe u tha, jeni fatlum që shpëtuat, po që ta merrni vesh që bashkia kur merr një vendim të tillë e ka studiuar me specialistë. I ka analizuar gjitha problemet dhe mbi të gjitha përgjigjet për jetën tuaj. Ajo është më kryesore, shpëtoni ju. Edhe ata u bindën pastaj që ky nuk spekulon dhe nuk abuzon me pushtet, nuk ashtu, sepse kur ndez llampat e krishtlindjes dhe të vitit të ri dhe mbushen rrugët siç mbushen dhe këtu e ku diun anë këni, nëse e shtrin fushën e zbukurimeve në zona që qytetarëve ju duket tepri, shkojnë dhe i trokasin derë në mënyrë të organizuar me zë dhe thonë, "O kryetar, po korrenti nuk e kemi kështu ne kaq me kaq bëllëk se e paguajmë ne për gjithë taksat tona." Patet që i mbushë gjithë këto pemët këtej matan me llampa. I merri heq ai. Sepse i nënshtrohet zërit qytetar. Domethënë në një farë mënyrë. Pra, domethënë zëri qytetar është i fuqishëm. Atje nuk guxon të bësh një veprim, po se të kërcet telefoni nga i qytetari i rrugës që e shikon dhe është dëshmitar që ti je atje, ose ti ke nevojë dhe ndodh një aksident, nuk të lejnë njërin mes rrugës të zgarravitesh me veten tënde, po të vinë gjithë të japin dorën, marrin telefonin, thrasin ambulancën, thrasin dhe policinë, edhe të vinë të asistojnë me fjalë. Pra janë qytetarë të angazhuar, nuk janë qytetarë kështu ç'mduhet mua. Domethënë, po që qytetar ç'mduhet mua që këtu droga mund shitet, këtu e marrin kalamajt, edhe ç'të them unë etj. Dhe në përshkolla nuk punohet edhe thot se çiri derisa s'm kam hyrë mua në derë shtëpisë ç'mduhet mua, edhe shkalla nuk është e imja, po është e tjetër kujt, edhe le ta bëjmë pisë sa duan. Jemi larg, shumë larg nga kjo lloj kulture dhe nga kjo lloj mentaliteti dhe nga domethënë që janë elementet e formimit të ndërgjegjes civile. Edhe ndërgjegjës qytetare, civile, qytetare, po në fakt reagimi qytetar nuk mungon dhe në durrës së Shqipërisë, por nuk dëgjohet sepse nuk ka zëra që bashkohen. Mbeten zëra të vetmuar. Kush është zëri qytetar i Durrësit? Në çfarë më shprehet zëri qytetar i Durrësit? Domethënë demokracia do të thotë që nuk është me demokraci të drejtë për drejtë, por me demokraci të përfaqësuese. Në Këshillin Bashkiak. Çfarë Këshilli Bashkiak? Është forcë politike. E vërtet, por ata i zgjedhim ne. Po pse do më thuash ti më shoqata Durrësit? Po shoqata Durrësit mua më ka bërë armik. Se unë e kam pa. Se ç'është shoqata. Mos i personalizojmë gjërat. Jo, më e kam bërë armik, siç më kanë bërë mua, mund të bërë të tjerë. Në fakt duhet të ketë shoqata intelektuale, kulturore, por edhe shoqata që ofrojnë shërbime sociale që të jenë më aktive dhe të përçojnë zërin e qytetarëve. Në 2002-shin, domethënë u dha një njoftim televizor që të bëhesh një protest para qarkut ose rrethit atëherë sepse Durrësi kishte 9 orë, 8 orë ndërprerje energji elektrike. Edhe unë them atyre kolegëve të mi, unë do shkoj të shoh atje para godinës së prefekturës që është tashi, të shikoj se kush do dali. Dhe thirrja ishte jo nga parti politike, po ishte nga, do të thonë, nga zërat qytetare nëpërmjet një rrjeti televiziv këtu siç ishte, nuk e di si më mend tashi. Edhe thash, po shkoj herë po me shumë rezervë. Edhe dolam periferi këtu ke bashkia dhe pash kush ishin. Domethënë shumë pak ishin ata që erdhën dhe tër parllëkun, domethënë e protestës e mori një forcë politike. Edhe ajo. Kjo është e keqe. Edhe ajo. Dhe qytetar, unë hika dhe ju thash aty, unë nuk kisha punë sepse unë e di për kë votoj dhe është vota sekrete, s'më intereson fare të deklaroj. Dhe partia që ndodhet në pushtet, pastaj e kthen këtë situatë në favor të saj, duke thënë që ishte protestë politike jo qytetare. Unë them që shoqata duhet të jetë oponencë, domethënë që dalë këtë termi oponencë, jo opozitë. Shoqata duhet të përfaqësojë zërin e qytetit, po jo të jetë pjesë e strukturës qeverisë. Pse? Sepse kur vjen puna e shoqatës së Durrësit merrte fonde nga bashkia. Pse? Kush e financonte shoqatën e Durrësit? Qytetarët? S'kan dhënë asnjë kokë leku për qytetarët. Kishte një mini administratë që merrshin rrog me vite të tëra, që nga 90 sashi. Kush i mbante ata me rroga? Ky është një problem për pothuajse dhe po i bëj bashkia. Dhe sa herë që thuhet që do shpallet qytetar nderi ky filani, që bashkia e ka nda mendjen, po ka instrumentin. Nderi i qytetit, sepse qytetar nderi është një titull tjetër që akordohet vetëm. Po,
titujt që nuk po them, nuk po hyjnë ato se si manipulohen, çfarë bëhen, ku diun në nesë. Jo, për të qenë sakt, sepse janë dy tituj të. Kur bashkia miraton 200 sa emra rrugësh për një natë, atëherë kuptohet, merr me mend se si, domethënë, zhvalutohet, zhvlefsohet, domethënë edhe akti I dhënjes titujve më thotë. Hajde gjejmë emra ku të fusim emra, se kemi rrugë me bollak. Shqyrë që doli kneta dhe edhe tash I kemi rrugë sa dushe po vëmë pa emër. Unë e kam marr vesh tash që pas kanë vënë rrugë atje ne emrin e Timeti, se dikur e bën qytetar nderi kur e kujtuan, po kur e bën qytetar nderi atë, atëherë në gjithë kalamajt e shkollave dhe s'kishte lidhje fare me urime së pari dhe besoj që ai babai juet këtë kaluar ndonjëherë ande apo ka qenë kënet në atë kohë. Baba im as ka qenë gjallë se do të thonë I ndjeri ka vdekur shumë vite për pare dhe nuk e trashëgoj as atë periud dhe atë periud. Që se si është një formë nderimi, po si do I tjetë. Ndoshta jo fort e menduar mirë, por... Po kur shikon pastaj që ku është emri Hoxhës, është edhe Abraham Lincolni, edhe ai tjetë I këtu, dhe më thënë janë smeret vesh, duke si një fetë me letra me birë, dhe më thënë të pa koordinuar në tashë. Zërë qytetarë, në që se gjenë formën e shoqatës dursit, unë temë shoqatës dursit nuk përfaqëson zërin qytetar, por është institucionalizuar dhe manipuluar nga pushteti. Edhe I thotë që, ti të shti këtë propozime kemi nga shoqata, harroj atë që propozimi nuk vjen nga shoqata, por... Gjithë se si ka shoqatat të tjera të cilat mund të reagojnë në mbrojtje të interesave të target grupeve të tyre. Nuk ketë ai shumë shoqata sa që vetë qytetarë nuk I dinë sa janë dhe ku janë. Pse? Sepse u vund të ngjitura me kështu. Ky është një problem tjetër që u vund të ngjitura, po nuk erdhi si kërkesë e brendshme e qytetarëve, domethënë, që dëgjojnë formën të organizohemi, por qytetarët Durrësit përgjithsisht unë, domethënë, unë me veten time kam thënë se unë kam qenë kështu siç e tha dhe ju, kam qenë një zë që jam munduar jo të bëj oponencën e pushtetit. Pushtetit ja kam bërë oponencën se kam thënë që në fillim fare. Kam lexuar Domethënë shteti në kapitalizëm tre gjëra ditë bëj mirë, të mbroj paranë, se nuk është private, të ketë ushtrinë dhe të mbroj kufit se është e saj, domethënë, edhe të mbroj dhe rendin, se nuk bëhet me polici private. Të gjitha të tjerat shteti nuk duhet I marrë përsipër, ti bëj t'ia lërë privatit. Ky është një nga aksiomat që e kanë thënë, domethënë, në ata të mençurit e kapitalizmit kur kanë analizuar. Dhe nëse shteti, domethënë, I kalon këto tre saqe, do thotë një fjalë që ka filluar të abuzoj në të drejtat e individit, edhe I ka marrë kompetencat. Edhe e ka shuajtur zërin e... Në fakt, jemi shumë largë kësaj. Jemi largë kësaj. Sepse kërkojnë që dhe shërbimet sociale, shërbimet publike, ti jepen privatit, ndoshta për të përmirësuar dhe cilësinë e shërbimit, por ende jemi largë. Të gjitha janë në duar të shtetit. Shteti duhet punoj dhe duhet t'japi shenja që do të t'i spostoj këto lloj shërbimesh del privati, do t'i mbaj për vete. Pse? Sepse shteti do të mbaj për vete ato lloj shërbimesh dhe ato lloj veprimtarish ku realizon premtimin elektoral. Pse? Për sa kohë që shteti vjen dhe thotë do krijoj vende pune. Trumpi me gjithmend thotë do krijoj vende pune, po nuk I krijon vende pune në administratë. Krijon vende pune si thotë do bëj investime në rrugë. Edhe këto janë firmat që do punojnë. Bëhet përmes politikave fiskale, politikave. Ti do të ndërtosh rrugë të reja, patjetër nuk I bën me rrugë shteti, po do t'i bësh me firmat private dhe ata do thithin fuqin punëtore, siç bënin me Komuniteti Evropian e kishte parim, unë 6 vjet këtë punova në rrugët dytësore që ata investonin. Ata e kishin parim dhe thonin që ju firmat kur shkonin në kalan e Dodës, ju punëtorët e thjeshtë do t'i merrni prandaj, se qëllimi ishte që të punësoheshin ata njerëz atje. Që ishin dhe të papunë, ata që kishin ngel atje, po flasë, se pjesa më e madhe kishin ikur këtej, ose kishin ikur fare... Sepse ndryshe komunitetet kthehen në kundërshtues, shpesh edhe sabotues të investimeve, kur nuk përfshihen. Po të themon të, ata lëshonin burë nga mali vetëm për të protestuar që pse s'na ke marrë punëtorë të tjilë dhe të ngonin firmën. Ka ndodhur dhe në Kruj dhe në Durrës në shumë raste. Unë shkoja për inspektim në Kukës edhe drejt Shishta Vecit, Kryetari I komunës organizon të fshatarët e vetë, hidhë një gurë firmës për para, pengoni që më zhvilloj punime, se s'na ka marrë punëtorët në punë. Le të flasim pak për zhvillimet urbanistike dhe arkitektonike të qyteteve më të mëdha, konkretisht të Durrësit. Si vjen Durrësi në këto vite me këto zhvillime të kju, si një arkitekt I... Tashi,
për moshën që kam edhe për përvojat që kam unë këtu në qytetin e Durrësit, me fjalë unë kam qenë një pjesë më të madhe nuk kam punuar në Durrës, kam punuar jashtë qytetit, sepse ashtu kanë qenë rrethanat dhe puna ka qenë e tillë. Pikërisht, por ju e vlerësoni shumë më mirë se ne. Kam punuar ca vite në ato vite 70-75 mos ka bëhen në zyrën e urbanistikës këtu që ishte zyrë shteti, edhe ishte mendoj periudha më e lëzuar e punës për qytetin kur ishin dy strukturat kryesore të monizmit, po që mendonin për Durrësin ishte Ilja Zreka, sekretari I parë, nëse keni dëgjuar. Që ishte Dursak dhe ai Enver Hoxha I quajti Ilias Dursaku dhe ia vuri etiketën. Dhe me atë janë atë moj, pse se mendonte për Durrësin dhe kishte një kryetar komiteti që ishte Korçar, po ishte Nobel Zotni, që ishte Marco Caroli dhe dy figurat që mund të ketë qenë periudha më e lulzuar e qytetit Durrësit sepse ata e fillonin ditën e punës nga zyra e projektit dhe vinin atje. Qoftë njëri, qoftë tjetri, ose bashkoheshin me njëri tjetrin dhe thonin, "Ku do shkojmë sot? Hajde të shohim ç'i dera kanë ata." Ata inxhinierë dhe ata projektuesit e zyrës projekt, e kishin instrument I shtetit. Dhe ata hidhnin idera dhe janë bërë studime që në atë kohë, që zonat e kodrave duhet popullohen, sepse Durrësi është paradoks. Si që Shqipëria paradoks që ka një vijë bregdetare 400 km, mos më shumë, dhe më thënë, I vetëmi bregdet që është bosh pa qytetar dhe pa banor. Ikë në bregdetin dëlmat, të tërë qytetet dhe tërë popullësia shkon drejt vijës ujit. Është gjë më e bukur që është drejt vijës ujit. 90% e popullsisë që kanë dete shkojnë drejt vijës ujit. Shqiptarët janë larguar I ujit sikur kanë frikë dhe kanë shkuar nëpër male. Nga Vlora. Po në fakt I gjithë bregdeti është betonizuar ndërkohë. Le, nuk po flas, unë po flas është histori e trashëguar kjo punë. Nuk po flas për këtë periudhë tashti, por e filloi pak më përpara. Pse? Sepse që në kohët e lashta dhe në kohët e hershme shqiptarët kanë marr gunën dhe kanë ikur nëpër malet, kurse fusha ka qenë Englezët më kujtohet në atë librin që kam lexuar dhe kam përkthyer unë, kanë thënë që Shqipëria ka një çdo vend ka tre ndarje. Shqipëria ka dy ndarje. Shqipëria nuk ka vetëm geg dhe tosk, por ka edhe fusharak dhe malësor. Dhe raporti fusharakëve dhe malësorëve është konflikt. Domethënë konflikt I fusharakëve me malësorë si nga jugu dhe me malësorë si nga veriu. Dhe fusharakut kanë qenë vendi malarjes, vendi smundjes, vendi etj. Dhe kshu ka ndodhur. Në vijën e bregdetit Durrësit s'ka asnjë qytet. S'ke asnjë qytet dhe asnjë qendër banimi. Kështu që Durrësi, çuditërisht, qytet bregdetar, I ka kthyer kurrizin detit. Shif kodrën, domethënë, ka ndonjë shtëpi që shef nga deti? S'ka shtëpi që shef nga deti. Domethënë, kodra e vilës që tashmë u është edhe Jo, argjelore dhe kodra e vilës është e di unë sepse un kam punuar me projektin ishte teatrit veror që s'ekziston më dhe u bë me studim gjeologjik më të thash. Andaj nga çurilat është kot që bëhen dhe investime që bëhen, sa ajo nuk mban. Ajo ka praktik gjithmonë. Do të thonë që në vitet 70 tentohesh që të pyllëzohesh edhe të bëhesh, ata kanë bërë studime, ndërmarrja pyjore me Tiranën me këto dhe thonë kot e kini, sepse ajo është strukturë edhe argjilore, ashtu siç është bër, atje është marrë argjila një herë për hidrocentralet, është bër një zhveshje e madhe. Domethënë është marrë argjilë, është argjilë cilësore dhe është prish një strukturë dhe tashti ajo strukturë nuk ngjit më. E vetmja që ishte gjeneshtra, që ishte tamam bim mesdhetare që për të lidhur. Që lidhte. Iku u shkul që kur morën argjilën dhe tashti ajo nuk qëndron më dhe pash para ca ditësh kishte filluar me rreshtit po prap. Domethënë un jam tallur kur këta kanë bërë ca rrugë atje. Edhe kanë kujtu se e mbajnë me rrugat. U bë një investim koçaj I madh gati 2 milion dollar. Po patjetër. Një dhe e dyta rruga e Curritave nuk duhesh e bër atje. Mendoni se ky investim që u bë ishte I padobishëm? Patjetër. Patjetër. Nuk ka erë tekniciteti, nuk ka konsulencë, nuk ka zë që I thonë ore qytetarët nuk mund të jenë të tërë inxhinierë dhe të tërë arkitekt. Po ndërmjet qytetarëve duhet të ketë ca që janë zëra, specialistësh që e dinë historinë e Durrësit, se nuk ajo është kodra që ka rritur për herë. Do të thotë kush kujtesa historike e Durrësit. Nuk po them që ti duhet të kesh arsivën, po unë mbaj mend që ajo nuk është hera parë që ka rritur. Siç ka rritur kodra para tuneleve ke shkëmbi Kavajës. Atje është mbushur me hotele. Do Zoti inshallah nuk rrshjet. Sepse atje ka marrë një herë në vitet 70 ka marrë kur udhën dhe e ka qitë atë poshtë. Domethënë aty është pa studim, pa gjeologji, pa gjë fare, është mbush kodra se ishte vresht, ishte ullisht. Ngul dhe
Mund të thonë kolegët e mi gjeolog, ne nuk hymë dot atje, sepse po të hymë atje, ne do majmë përgjësi, do ju themi që ka këtu stërtojë, tu stërtojë, tu stërtojë, tu stërtojë. Këta s'pysin, këta thonë, e mora tokën unë, e ndava si petë byregu, i futa i qitme, edhe na merë dhe ndërtojë atje, pastaj, se që bëhet... Kush më bënë përgjësi për këto? Asë njësë më përgjësi. Në Shqipëri nuk ka kërkes logarie dhe nuk ka dhëni logarie dhe nuk ka përgjësi. Po kush duhet mbaj atëherë? Tërë strukturët e shtetit. Ka një zyrë urbanistike që administron teritorin. Ka një zyrë urbanistike që ti duhet të depozitosh projektin, duhet të kesh studim geologjik, duhet të kesh studim, më thënë, sismike, më thethashe, e tjera, tjera, dhe ajo thotë që këtu jo, këtu po, ose në qëse do të bësh këtu, do të bësh këto investime gjigande në thellësi të tokës që të kushtojnë më shumë se sa ajo mbi tokë, me qëllim që ti të garantosh qëndrueshmërinë e godinës. Franca ra tërmeti në Ballkan, edhe bëri vlerësimin e gjithë godinave të veta, sepse Franca s'ka ndier tërmet, po ka struktura që merren me këtë punë. Edhe tha, "Ore, po sikur të bëj ky tërmet këtu kënë, sa shtëpi do prishën, se me gjithmen shtëpia jote është private, po është fondi kombëtar i ndërtesave." Dhe kjo klarë qofë në Itali, atje ku ndodhen tërmetet tashti, nuk mund të thotë shteti, bani çdo doni ju. Apo jo. Se një hotel e shembi një avalang që në atë zonë ishte bërë studimi dhe nuk duhet të ndërtuar hoteli, po tashi janë prokurori dhe në përgjyqja ta, dhe të tërë të dalin para rigjit, kush dha lejen, kush e ndërtoj hotelin atje, se vdiqin 20 disa veta, i zuri për fund, u shemb hoteli. Në më thënë, djetë... Nazuri ke restoranti që i peshkut, ke curirat, gjitha e mas dheu, nazuri në gërposjat e brënda. Kush përgjigjet? Pa leje, pa gjë, pa hiq, në më thënë, toke askujt, smeret vesh, në më thënë. Edhe ti, pastaj fillon dhe bërtet. Si bërtet? Ne kemi filluar të bërtasin në përfshatra dhe i kërkonim qeverisë Meksi na u prishën shtëpit kur ti zhveshe malin nga pemët, i bëret të harrove ti zotri Den Babadeni dhe gjysë tërgjyshi që ai pylli që kishte mbi fshat mbante shiun dhe mbante gurët, mbante dherët, po ti i futit prer gjithë pemëve, edhe kur të erdhën gurët miq ati, i the qeverisë tash unë s'kam çfarë bëj, tash m'jep shtëpi se unë ngela pa shtëpi. Domethënë, nuk është kjo. Nuk është kjo ndërgjegja qytetare. Domethënë, jo kur të kur të ndjesh pasoja të reagosh. Po, bravo. Ndërkohë që je pjesë e shkatërimit. Patjetër. Kjo është çështje kulture, çështje edhe nuk bëhet në mënyrë të veçantë kjo, tek. Domethënë, të shoqëria, domethënë, është e pastrukturuar ende. S'ka një strukturë. Ore, shoqëria shqiptare nuk ka klasë të mesme akoma. Domethënë, nuk e ka klasën e mesme. Një klasë e mesme është shtylla kurrizore një shoqërie që dikton normat dhe kodet e shtetit dhe i thot kjo është e pranueshme dhe kjo nuk është e pranueshme, dhe ajo klasa e mesme që përbën pjesën më të madhe, atëherë ajo ka dhe zërin më të fuqishëm. Nuk mund vi ti tash ai posa ardhuri, domethënë, edhe të vi edhe të bëj zërin atij. Ai është i tremur, ai ka sindromin e emigrantit akoma. Ai që ka ardhur para 20 vjetësh këtu. Në fakt, kulturës ata flasin më shumë, ngrejnë më shumë probleme se sa qytetarët. Po ata ngrejnë probleme se kanë hyrë në mes knetës me -0.5, që është kuota -0.5, në gjysmë metri në nivelin e tyre. Dhe vazhdojnë të kërkojnë integrimin aty. Dhe ata vazhdojnë të kërkojnë integrimin. Kur i kam thënë njërit për atyre që ishin fushatë, ju duhet ikni që atje. Edhe më ka thënë, ti nuk je për votime. Ti nuk zgjidhesh, më thënë mu. Unë i thash, nuk votoj, po unë ja u them të vërtetën që ju keni hyrë në një batak atje, sepse kneta është zonë vatër tërmeti, edhe atje s'duhet ndërtohet. Përveç që është vatë tërmeti, me studim mikrosizmik, po është edhe në nivelin e detit, atje ku jeni ju. Një herë mos punoi stacioni pompave, ju jeni mbytur, dhe janë mbytur, edhe kanë shkuar me pistolet, dhe ju kanë thënë atyre elektricistëve, rregulloni pompat se ne, kjo është zgjidhja, nuk është kjo zgjidhja. Fjala vjen, kur ta marrësh vesh ti se çfarë po bën. Ka ardhur njëri një përfaqësues, kujtohet, i Bankës Botërore, erdhi në Durrës, mos gabojm, nuk e di kush ka qenë kryetar bashkie, edhe na mblodhën ne si specialista, edhe ai na dëgjoi dhe ne i tham dhe mendimet tona si specialist që ishim. Domethënë, edhe të nesërmen pastaj i bëri një takim më të gjerë në sallën e bashkisë dhe tha që un tha ju jeni fatlum, tha. Ju jeni popull i pasur, po nuk dini se ta zhvizhoni. Pse? Tha, ju mos kërkoni para nga bota, tha, se i keni parat këtu nën tokë. Domethënë, po flasim për arkeologjinë. Këto pasuri që keni juve, tha. Këto këtu që keni juve, tha, si kur ti dini ti administroni mirë dhe ti ashtu, tha, ju do jeni më të pasurit në botë. A ishte portorikan, dhe ne në Portoriko, tha, kemi i copë murë kështjele që i takon kohës piratve, në më thënë, kohë e mesjetës, po, tha, pa e disi vinë turistët atje, tha, se ne i bëjmë reklama ti muri, tha.
Edhe atje vin turistët vetëm për të parë copën e murit, që ore kush ka qenë këtu? Ai filan pirati I Karaibeve. Ndërsa Durrësi ka dhjetra pika, Durrësi ka dhjetra monumente. Kujtohet I kam thënë njëri për tyre kur do bashkë. Ore, vini cop gur, thashë edhe thoni që këtu ka filluar lufta e Peloponezit. Se këtu në Durrës ka filluar. Apo jo. Kjo që as Durrësakët nuk e din ku është. Dhe un kam qenë në Amerikë, në 92-shin edhe një qytetar me ndërgjegje qytetare me këtë që po them un tashti, duke më parë rrugës mua me aparat fotografi me ata kushërit e mi se I kisha atje, andaj nga Kalifornia, kthehem biçikletën ditën e dielën mëngjes edhe thotë, "Shikoni, keni dalë për të parë vendin, ëh? Mos harroni të kaloni një çik këtu në këtë vendin këtu," thotë, "se do keni edhe një gjë tjetër për të parë." Çfarë është ajo I thonë atij? Ke ky obori kësaj shkollës që ishte parëthim bar vetëm apo jo? Keni një gurt të madh atje dhe keni një tabelë. Atje tha, është vendi tha ku është martuar ajo mbretresha e fisit indian të kësaj zone me filan, domethënë nga këta fisrat e indianëve dhe këtu është origjina e gjithë qytetit të, të po themi Los Angelesit e ku diunë në këtë zonat. Ai ktheu rrugën me biçikletë, siç ishte me kaskë etj etj, na pa ne që ishim vendas, se ishim me aparat fotografik, dhe me ndërgjegjen qytetare tha mos kaloni pa e parë këtë vend, tash është është pikë historike. Edhe unë I thosha këtyre, vetëm më një gurë dhe thoni, këtu ka filluar lufta e Peloponezit. Ka qenë një bar edhe I kafene, që atje ka plas sherri dhe ka filluar lufta. S'ka për ta caktuar njeriu me koordinata. Pra, do jo vetëm fantazi, po do dhe angazhim qytetar kjo punë. Do të thonë, mos mendoj vetëm të zgjidh problemet e mia unë dhe të garantoj. Dhe këto pika tërheqës se sjellin dhe para të ardhura për qytetin, zhvillimin ekonomik. Ore, Po, më shumë turist. Unë jo thosha këtyre, ore, bashkia, drejtorinë më të madhe duhet të ketë drejtorinë e turizmit. Ajo duhet të ketë numrin më të madh njerëzve. Të merret me po çil turizëm, turizmi arkeologjik. Unë shoha gjermane këtu, miqtë e mi, edhe kur erdhëm që hym ke amfiteatri, nuk kishte Ciceron. Edhe Ciceroni I amfiteatrit ishte roja që na hapi derën. Do të thënë, po un kam punuar në amfiteatr kur kam qenë student, edhe kam bër, kam vizatuar muret kur janë gjetur galeritë poshtë kur ishte ndjes pas Vangel Toçi, një nga qytetarët, do të thënë që Durrësi I ka shumë borxhe figurës Vangelit. Shumë borxhe, edhe nuk e ka vlerësuar ashtu siç duhet. Se kanë vënë lloj-lloj statujash, lloj-lloj monumentesh, lloj-lloj këngëtarësh, lloj kësaj gjëre, sigurisht, do të thënë, dakor, ato I takojnë rinisë, brezit edhe tjera tjera. Vangeli në verë në vendin e vet drejtë e mori. Bëi çop monument. Unë bëra një provë. Megjithatë nuk është kurrë vend për të ndërruar. Jo, unë bëra një provë. Unë bëra një provë nëpërmjet Facebookut, bëra një peticion për të parë se si do reagonte qytetaria e Durrësit që a ka vend që ti propozoi bashkia ose bashkisë që ti bëhet një statuë dhe të bëhet një vend, domethënë jo vetëm emri etj etj, po ne jemi akoma ke bronzi. Ne vlerësojmë, domethënë bile bronzin, a ka mundësi të bëhet 4 metra I lartë, se sa më I lartë jet, aq më shumë vlerë ka njeriu. Adenauri në Berlin ishte figurë sa unë në këmbë, në sheshin Adenauer Platz. Edhe e kam shkruar dhe e kam thënë. Gjermanët nuk kanë kompleksin e madhështisë. Peticioni juaj? Vetëm 400 veta morën pjesë. Pjerë, së reagoj. Pse 400 qytetarë dursakja? Se janë 400 qytetarë dursakja? Që në Facebook ka sa dush, apo jo. Nga do që tjenë dursakët. Që më duhet mu, ca e njofin, ca se njofin, ca nuk e din, ca nuk janë din vlerat, sa më shumë largohet koha, aq më pak. Do të thonë figura kujtohet kur I thonë një fjalë. Patyshim, por ai është babai shumë I arkeologjisë, po jo vetëm I bibliotekës së qytetit dhe qyteti vërtet I detyrohet Vangel Toçit, por edhe figurave të tjera. Bibliotekën në 45-ën mos gabon, në 44-ën, 45-ën, do të thonë kur është Vangeli ka hap bibliotekën e Durrësit, më kujtohet I mati ka dhënë një enciklopedinë vogël britanike se ishin miq dhe njiheshin me njëri tjetrin, thanë Vangel merre këtë dhe ta kesh ke biblioteka. Në unë e majmën kur kam qenë I vogël e shfletoj atë, ajo ishte enciklopedia e vogël britanike, edhe sot e kësaj dite është një thesar I madh. Domethënë, dhe kur zbuloi amfiteatrin, kam qenë aty kur zbuloi amfiteatrin. Fare në mënyrë të rastishme, dihej që mund të kishte një pemë fiku në një natë me shi, domethënë era e shkuli dhe e përmbysi dhe në rrënjët e pemës fikut këtu sipër, ke kthupta, nuk e diun se ku ishte, ke obori, ke baç atyre, dori një grop e madhe që nuk tregonte vetëm rrënjët, po kishte edhe një boshllëk çik më poshtë, gërmo, doli domethënë harku I parë I galerisë që zbriste poshtë dhe pastaj gërmo, atëherë Vangeli ram të tha ky është amfiteatri tha, që kanë shkruar romakët që në kohën e tyre etj.
Dhe ka ardhur një arkeolog. Është shumë interesante. Në fakt unë nuk e dija këtë dhe besoj ka interes edhe për teleshikuesit. Se unë punoja dizajnator. Që nga një rënj fiku. Po, ta them me siguri se jam dëshmitar, se unë punoja dizajnator. Prandaj edhe personalizimi i kësaj bisede për sjell kujtesën e qytetit në gjë. Qyteti kshu ka qenë. Bile në ato gropa tër kalaja këtu mbi tër shtëpit me fjalë, shkarkonin ujrat e zeza dhe nuk merrnin vesh se ku ikshin se s'kishin kanalizime. Futeshin nëpër këto galeritë e amfiteatrit dhe kur u zbulua ajo pjesa e arenës poshtë, arena poshtë kishte humus nga ujrat e zeza të dekantuara, domethënë ç'të themun ty, shekullore, sepse të tër lagja s'kishte kanalizime, atje i shkarkonin të gjitha, depërtonin nëpër ato, domethënë, dhe kur kanë ardhur dy arkeolog burë grua, indian, titular, në kohën e partisë, më fjalë, erdhën atje dhe vizituan banjerin. Ishin në Itali, erdhën në Shqipëri, morën vesh që kishte zbuluar një amfiteatër. Edhe si tash thie më mend, unë meqense e di anglishtën dhe më thot Vangjeli, kishte, domethënë, nifte i madh, ishte gjallë. Edhe thot më, hajde më thot më përkthejnë çik me këta, edhe i than atij, ti tash ti mbyllë karrierën, thot. Nuk ka më ëndër më të madhe të një arkeologu se sa të zbuloj një objekt të tillë. Mos u merr më, merru vetëm me këtë. Shio lavdin. Sepse kanë Rom një të tillë, kanë Verona një të tillë, kanë Dubrovnik një të tillë, edhe në tër, domethënë pellgun e botës, me fjalë, nuk ke amfiteatër, domethënë që të gjendet kështu siç është. Çfarë është bërë me amfiteatrin? Pesë shtëpit prishura në poshtë, nuk janë prishur akoma. Le të dalin ato, se punë e madhe do prishëshin. Ka. Cila është vlera? Është çështje fondesh, mungesë fondesh thonë dhe strehimi. Janë arruar miliarda në Shqipëri dhe në Durrës edhe të ardhura, domethënë janë halxhuar miliarda për ç'të themun ty. Ndërkohë që nxjerrja ndritë të gjitha amfiteatrit do i kishte dhënë qytetit. Nuk është bërë ajo që tha, ajo ora ju paratë keni, ju paratë keni nën tokën tuaj tha. Durrësi nga pikpamja, meqense bëre pyetjen edhe nga pikpamja urbanistike. Durrësi ka një planimetri që është e diktuar. Që në kohën e studimit parë që është në kohën e Zogut edhe në kohët italisë, planimetria po kjo është, po kjo, me rrugët radiale, më the thash. Durrësi italianë dhe kishin idenë që durrësi dilte jo këtu, po dilte në zonën në kodrat e Rashbullit. Ajo do të ishte mrekulli fare. Pse? Sepse sizmikisht më të mira, më të shëndetshme, më ashtu e ku diun edhe sikur në atë kohë ishte spostuar Durrësi, atëherë këtu do të ishte fare kollajçi. Ky të bëheshë një Herkulanum dhe Pompei dhe të zbuloheshin gjithë ato që kanë në tokë dhe të ruheshin ato që duheshin ruajtur dhe ato që duheshin ruajtur. Po që ta lësh Durrësin kështu siç është, domethënë, edhe shteti më i pasur i botës do të ketë shumë të vështirë për të puthur, si më thon, jetën e përditshme dhe realitetin e zhvillimit të ndërtimit me burimet arkeologjike. Përgjithsisht thuhesh në kohën e monizmit që drejtoritë e arkeologjisë dhe këto, domethënë, nuk i paraprinin me studimin se s'kishin, po ishin ndërmarrje të ndërtimit që i furnizonin me dhëna. Po nëse dikur ishte një ndërmarrje shtetërore që kur hapte dhe gërmonte dhe nxirrnin gjurmë të arkeologjisë, nuk guxonte njëri ti merrte me kamion, siç më vjente njëri mua 95-96, më thotë, o inxhinier, shikoj se kemi gjetë ca kolona atje, po më kanë thonë shoferët që kanë nxjerrë ca kapitele, ca kolona atje ke themelet ku kemi gërmuar, ka shkuar në kanderd në Curila. Do të thonë, ti merë me mënd tashin dorë të kujtë rangë të punë. Dhe dëshmi të tila janë shumëta. Sa herë që ka një gërmim, një rehabilitim... O janë mbuluar për 5 minuta, do të thonë, për të mos pezulluar punën e më të thash, ose janë bërë gjitha llojet e manovrave, më të thash, e ku di unë, ndekne, e tjera, tjera, kështu, nuk i gjithë fundit kësaj pune. Do të thonë, fatkeqësia me madhe Durrësit është që sot e kësa dite vazhdon të jetë mbi nën tokën e vetë që ka një histori të gurtë, që duhet hapur edhe duhet lexuar. Po si duhet lexuar? Duhet lexuar me mençuri. Pse? Se këta njerëz që janë 100.000 sa mund të jenë sot banorë në qytetin e Durrësit, nuk e di, kanë qenë 60.000, po janë mund të jenë bërë 80.000 ose 90.000 tashtime, gjithë këto që janë këtu, po qytet po flas. Domethënë, do jetojnë. Do jetojnë jetën e përditshme dhe nga ato që janë në tokë, pastaj do të kenë burimet e të ardhurave që, domethënë, kthimi i taksës, domethënë, parat e bashkisë, parat e komunitetit, e më të thashë. Çdo taksë që këtë në shërbime. Kjo është... Ndërko, vjojnë ndërtimet e godinave shumë kaqe në Bregdet, por edhe në qëndrën e qytetit. Ndërsa mbetemi të Durrësi i vjetër, të qyteti i vjetër që vazhdon të zhvillohet mbi këtë pasuri të që mbartë në tokë e vetë. Çdo ndërtim dëmton diçka atje poshtë. Pa tjetër, as diskutohet. Por, pyetja ime konsiston në
Sa vlerë kanë këto ndërtime shumë kaqe në një qytet me një sipërfaqe të vogël si Durrësi, dhe me një densi shumë të madhe popullate, sepse njerëzit do të jetojnë, do të hynë në godinat e reja banimi. Të, të bëj një parantezë për të dalë ke shumë kaqet. Se janë shumë faktorë që na çojnë ke shumë kaqe. Duket sikur po na mbysin këto godina shumë kaqe. Deri në vitet 80 në monizëm nuk ndërtoheshëm më shumë se 4 kate. Më thëmë se ishte standart. Edhe për shkak të teknologjisë. Jo, jo, si ishte punë teknologjisë, sepse kishte kosto më të lartë. Mbi 4 kate duhet të ishin me struktura betonarme, përveç sismikën e qytetit e ku dinon edhe e zgjidhin me tull. Me mure me tull e më the thashe deri në 4 kate. Kur kaluan 5 kate, që pastaj atëherë fillon të harxhoheshin më tepër para, domethënë futen si skeleti betonarme me hekur dhe me beton që kushtonin më shumë etj. Dhe domethënë u frymzuan poetët e Shqipërisë dhe bën këngë për o pallate me peskate në atë kohë. Domethënë merr me mend për 40 vjet ose për 30 vjet jetuan deri ke kati 4 dhe kur u shtua edhe një kat më sipër, domethënë bën u frymzuan poetët dhe kompozitorët dhe bën këngë o pallate me peskate. Domethënë kur erdhi pallatet mbi peskate pastaj në fundet në hyrjen e Durrësit që u bën ato 6 katëse, mos gabojmë, që janë skelet betonarme kur hyn në Durrës, ato ishin, domethënë, suksesi i madh, domethënë. Pra, shqiptarët për 50 vjet i kanë thënë deri këtu do shkoni dhe më tutje mos shkoni më. Kam qenë në Chicago në 2005-ën, edhe më than miqtë mi atje, më than, po pe njëri i tha, që është me kokën kështu tha, dije që është shqiptar. Shqiptari tha kur vjen këtej tha i kputet zverku vetëm e vetëm duke pa gradacielet. Ndoshta sepse se kishte të kultivuar këtë. Po si ka pa në herë. Nuk është i ngritur në herë. Suksesin e gjashkaçeve, kështu që tashti, ne donim. Erdhëm në shkallën e lirisë, demokracisë dhe pa frena, pa gjë fare, atëherë thanë që të ikim sipër me atë spekulimin e madh që çfrytëzojmë, domethënë, sipërfaqen e tokës, për të dhënë maksimumin e mundshëm të vlerës edhe para nëpërmjet lartësisë dhe kjo i intereson dhe dy palëve. Pronarët nuk u përmendën asnjëherë, se pa konsensusin e pronarëve të tokës nuk bëheshë ky veprim. Në mes të Melbourne-it është një shtëpi trekatshe e rrethuar nga të gjithë gradacielet e saj, dhe kur nuk duan pronarët, nuk është prishur dhe nuk është prishur, ajo mbetet atje, shtëpi, domethënë, viktoriane, trekatshe me çati dhe është shembulli që nuk e kanë ngajë me dorë se nuk duan pronarët. Pikmare, pronarët me ziq pritën që me kur morën tokat edhe kur morën. Në Durrës kanë mbetur ende disa rrugica. Tash i tin rrugicën mesjetare, më ngre një 6 kat dhe një 10 katsh, që nuk është thjesht vetëm sa për të ngritur ke vija e rrugës, apo jo. Se ti s'ke hapësira, domethënë nga pikpamja urbane, se s'ke studim urban për këtë densitet. Domethënë popullimi em të thashë ku diun. Ne në mënyrë artificiale atëherë këtu kush predominon? Predominon kjo. Domethënë këtu janë thjesht interesat e nëse tregu në fillim fare, se ne kemi hyrë, më kujton, ne kemi ndërtuar në plazh, kemi ndërtuar edhe në Durrës, po atëherë tregu ishte i jetur dhe kërkonte, pse se të gjitha erdhën, domethënë dhe njerëzit me njësitë familjare që do shkëputeshin nga bërthama e familjes, kishin nevojë për shtëpi, kishin nevojë për hyrje. Shqipëria erdhi me direktiva kongresesh me 50.000 shtëpia mangut. Në çdo kongres merresh me direktivë që duhet bëheshin 50.000, po kjo 50.000 mund të ishte 100.000, domethënë në mas 92-shit. Kështu që kishte treg. Deri në 2000-shin ky treg pothuajse u mbush. Refugjatët tentuan të bëjnë ndonjë shtëpi, po e pan shumë shpejt që deri ke themelët më larg nuk shkonin dot, se atje sfitohet paraja për të bërë shtëpi. Është shumë e vështirë. Siç edhe jugu i Italisë. Skeletet ngriturë më këmë, vetëm një katë sa për prindrit, gjitha tjerat janë boshë, se s'kanë pas takat për të mbledhë para. Atëre, që bëhet, sulmi i paras ishte i pa frenushëm. Në bashk, po e quaj fajsi, me pronarët, se pa pronarët nuk bëheshin këto punë. Pronarët nuk i ka përmendur, askush deri tash. Dhe, ajde t'i ngjeshim, sepse ne duhet ta kalojmë fazën e ngritjes së zverkut. Domethënë nuk duhet na bëjmë përshtypje shumë katshi. Një, dhe e dyta, nëse ke bryli i curilave u ndërtuan ato shumë katshet e para në fillim fare, kujtohet, domethënë nën presionin e paras, aty u difishua numri i tyre. Nuk e kthesa. U difishua numri i tyre dhe atyre njerëzve që morën ato shtëpi atje, që i blen ato në fillim fare, që kishin parat, nuk ju rrihet më. Nuk shohin detin,
shohim dritaret aty tjetrit, balkonet aty tjetrit, domethënë tër peizazhi detit aty është mbyllur fare dhe jo është vlerësuar prona. Dhe duan të shesin, nuk I shesin dot, nuk ka kusht I blej. Iqe manin për 230 metra apartamente, 300 metra apartamente, s'ke që bën. Në Firenze, profesorët e arkitekturës, kur të javin detyrë për kursi për të bërë apartament më shumë se 110 metra, mos na jepni këto projektot, sepse ju jeni jashtë dynjaje. Nuk ka që bëhet me më shumë se 130 metra apartament. Nuk ta pranojnë projekt në kursi. Që... Ndërkohë, koha fluturon dhe nga regjia na njoftojnë se kemi edhe pak minuta në dispozicion, ndërkohë shumë tema të pa ezauruara. Megjithatë, ju do vini sërish në studio një herë tjetër për të diskutuar mbi tema të tjera. Një pyetje të fundit mbi sfidat e shqiptarëve sot dhe sfidat tuaja personale. Shiko, sfidat e mia personale janë, domethënë, përveç këtij që diskutojmë ne tashti që ne për mua është kënaqësimi që ne e rrafim të mendime dhe mund të dëgjojnë dhe tjerët. Sa janë dakord, sa mund mos jenë dakord, sa ju vjen mirë, sa mund mos jenë. Ka diskutim, nuk I pëlqejmë të gjithëve. Nuk intereson fare. Unë e di, domethënë, njëri më tha mua, ai e di tha vetëm sa e duan, tha, po nuk e di se sa nuk e duan. Domethënë, se këtu nuk ka agjenci rating që këta që janë persona publik dhe shtetar, ta duhet masin veten e tyre çdo mëngjes dhe çdo ditë ore sa e duan dhe sa nuk e duan. Nuk e kanë matur. Ta e masin me veten e tyre, shiven pasqyrë, thonë unë jam më I dashur I vetë njëri. Bukur fare. Sfidat e shqiptarëve janë të mëdha shumë. Nuk I imagjinon dot shqiptari sa sfida ka përpara. Se po ndron të hyjë në Europë, po unë kam thënë, të hysh në Europë, Shqipëria, në këto kushte siç është tash, shqiptari do ta kuptojë që paska pas nevojë vetëm për një pasaportë biometrike, as I gjëm tepër, domethënë. Dhe ata e kuptuan që shqiptarit jepi pasaportë biometrike se na ikën në Europë me tre pasaporta dhe ne nuk e kontrollojmë dot. Ktu tash I politizohet problemi dhe secili mban meritat për të thënë që unë e prura pasaportën. Jo, e kishin ata që në 2013 e kishin vendosur që shqiptarët I paisin me pasaportë biometrike nuk I kontrollojmë dot. Se sapo hyn atje, të fut pasaportën ai dhe ti kudo që jesh je I kontrolluar. Pse? Sepse ikshin me 3-4 emra me 3-4 pasaporta të thash. Njëtë. E dyta, shqiptari kur hyj atje, do ta marrë vesh që Shqipëria ka detyrime ndaj komunitetit. Nuk është kështu tapet dhe fushë me lule. Nuk është aq e thjeshtë. Një gjithë ky produkt këtu bujqësor që është jashtë standardit dhe nuk përputhet me standardet evropiane. Në një kohë kur ata thonë, nuk mund të shkoni ju me 400 sa mijë ekonomi bujqësore. Shqipëria ka 400 sa mijë ekonomi bujqësore, lexoja ai ditë në statistika, se janë ngastra. Kur I than polaku në fillim fare dhe I than nuk mund të hysh në Europë ti me bujqësi, me ferma, me më pak se 12.000 metra katror, në 12 hektar tok, një fermë, ekonomi bujqësore që ne të investojmë për atë, se ata të japin parë dhe dynjas. Për bujqësinë këta thonë, ne do japim është struktura më e madhe që derdhin para komunitetit evropian. Po ne nuk mund ta fusim në një ngastër thotë që këtu hyn traktori dhe kur del nga ana tjetër, domethënë s'ka hyr plugu akoma. Për të futur shkencën, për të futur këto, ku diun më. Domethënë shqiptari ka akoma frikën e kooperativës, që të bashkoj tokat, të bashkoj ekonominë dhe edhe të jetë më I mbrojtur. Ndoshta sepse e lidh me kooperativat e skaluara. Pikërisht, është akoma me reminiscencën e atij asaj frike që u depersonalizua deri në ekstrem, sa s'kishte më interes për të punuar tokën, ku diun. Shumë pak janë ata që bëjnë. Plus pastaj që, domethënë, kanë hyrë të shkenca e mbrapshët, djallëzore në Shqipëri që ta nxjerrin prodhimin sa më shpejt edhe pastaj fillojnë të deformohen gjërat se të gjithë unë lexoj bio nga të katranët po kjo ka cënuar sigurinë ushqimore që është një mesazh që hyjti sa në tregun evropian ku ai të të kërkoj nën e bab ti regjistrosh të tëra me origjinë me gjithë strukturë me këto ku këta nuk e kanë këtë lloj standardi edhe nuk punon njeriu për këtë lloj standardi kur u bë pyetësori që u dërguan në kohën e Zotit Berisha Domethënë, ne unë isha në Ministri të Financave një vit. Prun dy modele, një model të Maqedonisë dhe një model të Malitzi, që u kishin dërguar dhe atyre. Edhe na I dhan, plotësoheni sipas modeleve që keni këtu dhe shqiptari, shqyrë që Zoti Berisha ishte shumë I vëmendshëm dhe e pa se s'kishin ndruar kokën e Republikës Maqedonisë, do kishin shkuar modelet ato. Plotësori jon do kishte shkuar me kokën e Maqedonisë. U kthy mbrapsh. Mëren e javë do korrigjohet edhe herë tjetër se do kishim lënë nam. Pra, të hysh në Europë duhet të marrësh vesh se çfarë kërkon Europa nga ty. Ne jemi shumë larg nga standardet e Europës. Jemi jashtë zonës së larg. Dhe mendja dhe truri I shqiptarit ikën dhe largohet. Kjo është një fatkeqësi më vete. Domethënë e përjetojnë dhe italianët, po këta thonë, këta I qajnë hallin Italisë, unë dëgjoj. Nga Italia ikin 100.000 vit, po Italia ka 63 milion. Pse?
nuk ikin për këtë arsye, se gjejnë rrogë më të mirë atje dhe shkojnë, nuk punojnë pastrues xhamash edhe kështu si shton këta. Ai shkon atje në laborator dhe paguon amerikani ose gjermani ose francezi më mirë sesa këtu, sesa në Itali, domethënë. Po jo se është I papun, ai që është tamam I specializuar, nuk më flas për punëtorin e rrugëve unë. Se punëtori rrugëve edhe në Itali po të punojnë, e gjen vendin e punës. Nuk merr ato. Por do të marrë një rrok më të mirë, do të jetë më shumë vlerësuar, për më shumë se ka bërë. Do të ketë më shumë shërbime. Kurse këta që shkollohen jashtë, domethënë, I mat ka bërë shkollë, shkolla amerikane në Stamboll, edhe erdhi këtu me adhetarizëm, siç erdhën edhe shumë nga ata studentët e viteve 20-30 dhe erdhën këtu në këtë vend. Po ishin të numëruar me gishta, edhe thonin, të thonin që ne do të rrim këtu se ky vend ka nevojë për intelektualët. Ne nuk, unë nuk jam intelektual, ne jemi produkt I shkollës së monizmit të mbarshush me ideologjira, ku unë këto 30 vjet po bëj përpjekje të pastroj trurin, domethënë të shikoj gjërat se kam një lloj kulture trashëgimie nga familja dhe nga baba im që unë tash I e vlerësoj. Domethënë tash që s'është gjallë, edhe them ai ka lënë sa gjëra. Kemi nevojë të gjithë të jemi më mendje hapur, më të angazhuar për të Jo kështu. Pa diskutim. Kjo gjithë problemi këtu është. Domthonë më vizionar dhe më Të gjithë si shoqëri kemi nevojë. Absolutisht. Vendimarrësit tan akoma më shumë të jenë vizionar dhe të punojnë në dobi të komuniteteve tona, por dhe ne qytetarët të bashkojmë zërin dhe të dëgjohemi në instancat përkatëse për të mirën tonë të fëmijëve tan. Unë ju falenderoj që ishit sot në studio dhe biseda jonë do vazhdoj edhe një herë tjetër në udhëtimin tuaj të ardhshëm drejt. Shpresoj unë falenderoj që domthonë arrita dhe shpreha ca mendime në përmjet një televizioni që është televizioni qytetit tim, se unë e që qytetit tim, përmërë si jam Tiranë, për unë Tiranë nuk kam. Historinë kam këtu, të partë e mi kam këtu. Në fakt, Adrianet shihet shumë dhe në Tiranë, mua më ka bërë për shtypje sa që kam shkuar. Nuk e di, pa andej, nuk e di e shofa, nuk e shof. Si më thënë... Ndo shta për mes paketave kërdore... Nuk e di, do të mundohem të shofë, në qëse do të keni mundësi që në një program... Hjetet dhe në internet, ne, nga në internet, po stafi, qëse do të keni mundësi që të... Ishte vërtet kënaqësi. Pandjek. Falemderit. Edhe falemderit për jush. Dhe këthim të mbarë në qytetin tuaj. Falemderoj për ftesën që më bërë dhe tematikën që trajtove. Është një tematikë që është në qikë për qytetarët e Durrësit duket sikur është qik tabu. Pa diskutim. I largohen kështu. Çna duhet ne? Domethënë kur thonë që dursakët janë çna duhet ne dhe është indiferentizëm, domethënë ai që e ka quajtur qytetin më të mirë nga asaj kohe. Po nuk është më tashti. Se nëse qyteti Durrësit ka qenë qyteti I tërhequr edhe tërheqësia kohës me në izmi. Indiferenca dursake dallohet. Indiferenca dursake ishte proverbiale dhe në atë kohë ndjeheshin mirë të gjithë persekutuar. Por ne prandaj e bëm dhe këtë emision. Ka 30 vjet që shqiptari duhet të ndrojë mentalitetin, nuk duhet të jetë më indiferent. Ne prandaj organizuam këtë emision që titullohet debati I javës, në fakt dhe duhet të ketë më shumë pjesëtar në panel, por ju jeni një qytetar shumë aktiv, shumë oponent dhe gjithçka shkoi shumë këndshëm duke bërë oponencën dhe me shoqërinë shqiptare sot dhe me pushtetin. Shumë faleminderit. S'ka përse edhe faleminderit. Ju uroj sukses edhe juve. Faleminderit.